Ky avion u gjet në shtëpinë e një personi që banonte shumë pranë pistës së gjatrit. Fotografia e avionit është bërë në një ambient të ndërtuar nga banorët e zonës brenda në oborrin e shtëpisë së tij. Avioni u sekuestrua nga prokuroria e cila nisi hetimet mbi lëvizjet e këtij mjeti. Pas verifikimeve rezultoi se avioni i përkiste një diplomat të ambasadës austriake, i cili deklaroi se e kishte për përdorim personal. Por dyshimet janë se ky avion është ngritur nga pista e gjatrit disa herë, ndaj dhe është vënë në sekuestrim për shkak të hetimeve që ka nisur prokuroria për krimet e rënda në Tiranë. Sipas akuzës, diplomati austriak, emri të cilit nuk bëhet i ditur për arsye hetimi, ka thënë se avioni është montuar në gjatër pasi pjesët janë sjellë nga Italia dhe Slovenia. Montimi, sipas tij, është bërë nga një inxhinier i cili gjithashtu është marrë në pyetje. Ky ka shpjeguar se pjesët e avionit janë sjellë dhe montuar në vitin 2009. Dhe avioni është ngritur disa herë në fluturim nga piloti shqiptar dhe vetë diplomati austriak. Nga verifikimi i dokumentacionit sipas akuzës rezulton se ka parregullsi në lidhje me çdo ganimin e avionit. Ndërkohë diplomati austriak gjatë marrjes në pyetje ka pranuar se ka fluturuar disa herë nëpër Shqipëri, por dy vitet e fundit avioni nuk është përdorur sipas tij. Po të njëjtat fakte ka deklaruar edhe inxhinieri që ka montuar avionin. Sipas dosjes, edhe autoriteti i aviacionit civil, Dalp Kontrolli, ka konfirmuar fluturimet e avionit të diplomatit austriak, duke dhënë sqarime se leja është marrë për të fluturuar vetëm mbi bregdetin shqiptar. Ky nuk është i vetmi rast i tillë që po hetohet në prokurorinë për krimet e rënda. Hetuesit janë vënë në kërkim të një avioni tjetër të vogël, të regjistruar në emër të një shtetësi shqiptar, avion i cili rezulton se ka fluturuar disa herë nëpër Shqipëri. Dyshohet se pikërisht ky mjet është ulur disa herë në gjatër, dhe për këtë banorët e zonës kanë njoftuar policinë.